Ish efektivi Renea Sarber Papleka i shpallet fajtor për vrasjen e biznesmenit Pierin Giovanni në kushtet e tronditjes së rënd psikike. Ai u dënua me vendim të formës së prerë me 7 vjet burg nga gjykata e apelit të përgjithshëm, që ndryshoi edhe vendimin e shkallës së parë, duke i rikualifikuar veprën penale të vrasjes në rrethana cilësuese. Ndërkohë, ish efektivët e akuzuar për shpërdorim detyre, apeli i shpallit të pafajshëm. Bëhet fjalë për dy ish zëvendës drejtore të policisë Elbasanit, Albert Nushi dhe Nikolaq Palla, si dhe 7 efektivët e shqiponjave. Korrikun e vitit të kaluar, ish efektivi i Reneas u dënua me 22 vjet heqje lirie për vrasje në rrethana cilësuese të biznesmenit Pierin Giovanni, një vendim ky që më pas u kundërshtua në apel. Përplasja e bujshme me armë ndodhi më 21 prill të 2021-shit, vetëm 4 ditë përpara zgjedhjeve të përgjithshme të atij viti. Partia Demokratike aso kohë ngriti një njësi të posaçme informale, e cila shërbente për ruajtjen e votës. Kjo strukturë kishte dyshime se në makinën e shefit të shtabit të Partisë Socialiste shpërndaheshin para në këmbim të votës. Papleka ishte pjesë e kësaj strukture e njëherësh, shoqëruesi deputeti demokrat Gazmend Bardhi, që kandidonte pikërisht në qarkun e Elbasanit. Ky ishte edhe momenti që shenjoi tragjedinë. Ndonëse në teren shkuan edhe zyrtar të policisë dhe efektiv të shqiponjave, vdekja e Pierin Giovanit nuk u parandalua dot. Arber Papleka ju gjykua nga gjykata e shkallës së parë në Elbasan, si personi që shkrepi armën ndaj tij, gjë për të cilën ai vetë thotë se e ka kryer i kushtëzuar nga rrethanat në të cilat u gjend në kushtet e vetëmbrojtjes. E sot ishte pikërisht ky argument që u mor parasysh nga gjykata e apelit të përgjithshëm.